en kong med ljudene syv. Øren i drømmen i dialiteri. Ishte i dashur dhe punëtor, ishte i jetur në për folklor. Shumë e deshti kongen o shqiptare, por ma shumë lirin kontare. Komandant kishe ku manoven, ne bajrak mbijat koder, me armiku në rrëm gjutove, nga lushnica në fshatin bardh, Ahmeti emrohej djetar. Nga fshati bardh, ne ladrozaj po ljufton. Nga ladrozin e velanit, front pas front i gjithmon rrezik. Për sukseset o që i ka dhan, komandant të ku po emrojn. Jo në luski shtetën zotin, ne liriv dekja e morin. O, pes qershor viti 2000, po në ndodhë kjo tragedi, i lat pikluar o grudet mi, i motra vlezer o gjithë qoqrin. Që në ndodhë kjo fatkeci, i mur jetë në djalitri, kontributi boj këti luftari, zdojnë harohet o djallë mas djalli. Me jetë gjatë për mitë e ti, e gëzofshin o këtë liri. Ska me ndru kur që thuri kong, por kështu zoti e pas ka thonë. Kënë gënë ti e meritove, armen jose në shumë e